Qytetar shqiptar. Nga data 12 mars 2020, Partia Demokratike i ka bërë thirrje qeverisë që të sigurojë ushqime dhe ndihmë për familjet në nevojë dhe pensionistët e vetmuar në këtë situatë të rënduar. Ministria e Mbrojtjes drejton rezervat e shtetit dhe vetëm pas presionit të opozitës dhe qytetarëve, 10 ditë pas fillimit të krizës, filloi shpërndarjen e ndihmave në mënyrë selektive, si të ishin njëri nënës e tjetri i njerëkës. Qeveria bën propagandë me rezervat e shtetit se ka furnizime për 3 muaj me ushqim. Gënjejnë. Të dashur shqiptar, rezervat e shtetit kanë 0 ushqime për ju. Nuk e kanë mendjen tek ju. Nuk u duhet fare. Nëse frigoriferin e keni plot apo bosh, nëse keni ilaçe, nëse ju ngelin lek për të paguar dritat apo ujin. Jo. E kanë mendjen si të vjedhin, si të ndajnë paratë tuaja me miqtë dhe oligarkët. Ju jeni pa bukë, kurse Edi Rama dhe Olta Gjaçka sa po dhanë një tender 1.5 milion euro. Alo, Edi. Alo, Gjaçka. Dilni. Dilni, jepni shpjegime. Pse u vonua një muaj tenderi për blerjen e ushqimeve? Si u përzgjodh kompania fituese tenderit? Me apo pagar? Kush e fitoi tenderin? Në pritje të përgjigjeve nga Alo Qeveria.